nuk i verifikon dot se disel nga noteri. Un për këtë jam dakord. Por po të pyes, kur jep 20 milion euro, nuk pyet kush, këtë është i kompanisë Salillari që e njohim. Je dakord se dakord të këtë s'do marrin kurshi, po. Këtë i ke kush është tjetër Victoria Invest, ka dhe ajo një CV. Tu bebas të vjen një amerikan, i cili ka një CV shumë më të mirë se këta dy. Se kishte një website, kishte një CV, po sepse unë shikoj dokumentat zyrtare. Pa në një vepër, do të treguar në një vepër, unë dokumentat zyrtare. Do të bëj pyetje. Do rimas shkruaj një CV. Do të thonë kompanitë mbaqë vin takojnë një kompani amerikane, takon ministrin, ndivizion u bën.